Që të lyqkem. Tani kur erdh lufta që u kall në Kosovë, ti? Una. Qysh u nishe, se ti ke pas traumë? Qysh u nishe, qysh u nishe, qysh u met, unë se krytë si pulës, as për msheha. Ja, qysh u ni, qysh me met, unë që kësha hongër, që kësha hongër, isholla mos pres, isholla mos pres. E prej luftës të ka met qështu më? Qështu prej luftës, dhe se të i thye një farë katunit Tërdevc. Tërdevc, ta di se me na qu për Glagevc, që të ishë në. Tha, daj mi marka. Daj mi marka i, daj mi zlatka. Thash, unë drejt ma lëshoj zyti që të thash, nema, aty asnjë s'kam. Tha, laže, laže. S'kam di gjo, veç kërë më paro gërë, gjoki, për hune për gyje, gjoki që i kam ka ko për none, tha, none, none. Shëta, tha kjo, shëta, tha, prekaz, shëta, tha, prekaz. Thash, prekaz jam. S'kam qa me thonë, thash prekaz e prekozit. Ku, tha te, atje nalë, tha shpia të shkylla, a zembeta, tha i kiri shpijat. Thash e prekozit jam, thash se jam paluj me men, që murë shkollë, dyrë më më qiti për pora dhe këtu. Thash po tutna, po s'kam qa me bo, edhe jena jetë qashtu. Veç për këto teme që jena ko për pora, tani na qeke boba, apo dën Nish, apo dën Krushevac, apo dën Pozharevac, na qeke boba me ren, na lypke migja me na po neve të vogël, me na po atje. Ku shkojshëm atje, na nxoni shiu një herë. Ro shije, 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 shije. Tha, për çka jeni ardh ai serbisht? Boba tha, këta tha jetë dy fëmija Alisë. Tha, a e vërtet fëmija Alisë, tha fëmija Alisë janë. Tha fëmija Alisë, hinëm aty. E po, tha, kur erdhë kona i koridori larg, i Nishit e hekra, jenë ko veç me hekra, kur po vjen aj, migja jënë ka dorë s'mi ke me ecë, hekrat, kam, dur, Na boni qështu neve mu edhe atij djalit mish, tha, a, boba, tha, ko, kur vje, tha, ko më i mojt tonve mirë. Thash, ani, ani, një tjetër shko rrejti, dy shkit në e kne, tha, janë se në pokojnë. Edhe ata shkit janë se në pokojnë. Qaj ki këta, tha, thmi kam, thmi, tha, që ka zhvëgël, tha, që ka zhvëgël. Kur hi një tjetër, tha, pse i ke lonë me po, tha, këta thmi, kë, kë, tha. Vërgësi, pse ja ke lo, tha mi, po, tha, mo, bre, se gjyna, tha, se gjyna, e di shumë na që i falkaj serbisht, da ja marrë, tha, gjyna, tha, hajdec, bobës tem, hajde të dlej, tha, këta thmi të na bërë, dulëm na pe aty, ta i beta i vigja të na këqy neve qështu, me gjithë që ato të Radishevës dhe të Bajcës. Tha, kur hinë, tha, qëre, Plak, bobës tem. Tha, pishe që të dru, qka janë qëtu, tha, që të koridor, tha, që janë, me rritha dhe sakicën, po ta bi shkurtoj që të dru, tha, krejt të ki me shkurtu, ka me të lonë, tha, një sahat, mi alo, tha, thmi mi po, tha, i bërgysi. E, s'kishe qorë, e i murë boba jem, si prej ka e sakicë, si së du kujtyhet, thash, o, bobë, që na po të një mëjna me sakyllit, me të bojtë të dru, thash, të zërë, Ham ki me i shkurtu, ham ki me i bojt. Kur dul një tjetër tha, bërži mua. Bërži tha atje. Thash jo, jo, bërži jo, thash të këto kom bobën e këto kom. Bërži, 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 na shlyti mu dha djolin e mish, na qiti staq atje. Një tjetër tha, pse? Lej tha dhe të rritë se të ro ke shi, si zëtë që ke shu vetë. Boba jem me saki që aty dru krejt që au i ka shkurtu, atëherë tha hajde hini, tha që tash një yrë kini venet, tha te boba, me po bobën. Hinëm na, e nejtëm aty, e ungjëm aty, o bro, këtë likë pishton të lyë qka jeme, me dësha dë buk, ja me dësha dë uj, me pi veç me terë fytit, se me ma dho krejt djenë. E nejtëm që nejtëm, dullëm na me bobën edhe, Travoja atje në konë atje, travoja, ju theshin me na qu drejt te treni. Erdhëm për shpije, hipëm travoj, hipëm tren, tani dulëm te Zveçani, u nalke treni, dulëm atje. Erdhëm për shpije, kur erdhëm, ko po del gruja e vetë, the, e pot, e pot bocin, thash, po la mëri do daroz, thash e pom, qysh ishe do të, thash vëlloj do daroz, mirish, mirish, po kojti për neve, u mërzit edhe na, thash e lajtëm të kojt, thash mos jena me shku me po, tha jella, gjithë keni me shku me po, po grun nuk e loshin me shku me po. A nonën e lypka, i mixha nonën e vet, e lypka, thojke bim nanën e plakë. Nuk shkoj, thojke me i pa shkit që ma kanë sulmu shpinë e djelve, e unë thojke me hi atje me i pa shkit, kurrë për këtë jetë. Unë nuk jam thojke me shku atje me pa. Nështë thojke edhe në m'dek djali me mall temin edhe unë me mall tina, se nuk shkoj unë me hip thojke në kerr me shki e me shku n'ishën e, e me pa djalin tem.